Έρδα με βραπτού, λέει μρόβα ζερφίξεν. Έδε ζερφίξεν να έρδει να αντιμώει που έρα με σούβ εφαβουριζό εσκίσια πέντε ας ζερφίξιας ας νιέρι. Έδε μια ζερφίξη έρδει. Ναι. Σα φερμιέρι αν τπρέκου κτο. Πώς θα έα. Με σούμ εσνιμούρ να αυσάτει με τρακτόρα με πλούγε. Και, με ευχές θα δει. Και εγώ και μτσικ. Mendoni se është një zjarrvënie qëllimshme kjo. Tani s'ma merr mendje se s'është budalla ai që ta veri sot zjarri, po. Po si mori flet. Nuk e di tash se si nga kush ka ardhur. Sa fermier i nuk prej. Nuk jemi në të vjeni. Çfarë si përfaqe tokë mund të jetë djegur? Sa rrenjulli. Rrenj nuk e di, po avrësisht një me mira. Mira rrenjulli. Mira rrenjulli. Sa banor janë të prekur dhe a do kërkoni dëm shpërblim? Banor të është i mund t'jenë me qindrë këtu. Gjithë fshatit. Gjithë me fshatit është në këtë pjesën e djegur të vëllinjve. Po për dëm shpërblim do kërkoni? Po pa tjetër. Kanë të ardhurat të tjera banor të kësaj zone, po vetëm ullinjë të kanë? Ta kanë ullinjë, po kanë edhe një pjesë toke tjetër në fushë, kemë bjellin misër e grure që a kishin.